تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Me vërtet, si çdoher, ndjehem i nderuar me qenë në mesin e selefive, me qenë në mesin me njerëzit që duan hakun dhe që mblidhen për hakun dhe që mblidhen në hak, edhe me njerëzit që me plot gojë dhe me krenari po thuajnë se janë selefi. Edhe nëse këta njerëz në këta troje shqiptare, si që është në krye e atyrve hoxha jon, shejhu jon, edhe pse se kam përdor këtë gjë, por e përdor sot shejhu jon, vlajon i nderuar Gjemal Jaqupi El Makedoni El Albani, janë do më thënë nëse nuk janë këta selefi, atëherë ne nuk dim qka është selefizëm. Dhe prandaj, për shkak të këtit menhegjit që ne po e ecim në përputhshmërinë me metodologjinë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe imamllarët e këtij ummeti, e bëjmë edhe këtë libër sharh të Imam Rabi'is, Aqidatu Salafi wa Ashabul Hadith. Aqidatu Salafi wa Ashabul Hadith. Dhe kur themi se ne jemi selefi, po synojmë me atë mërtim se po e pasojmë këtë aqida, aqidatu salafi wa ashabul hadith, dhe thuhet selefi, jo salafi, si kurse Ahmed Kalaja, el dal, el mudil, el mubtedi, el munharif, el kharigi, po turprohet ta e martojnë vetën e vete si selefi. Nejmi selefi, Gjemali është selefi, dhe vlezërit që janë me Gjemal janë selefi, dhe ne jemi ehlu sunna wal gjema'a haqqan wa sitqan, edhe nëse walau raghima unuf ehlu l-bidai, edhe nëse plasën hundët e njërzve të bidatit të, edhe nëse plasën hundët e njërzve të bidatit të. Thot Imam Sa'buni, rahimahullah, në sqarimin e aqidatu selefi ashabul hadith, wala ya'taqiduna tashbihan li sifatihi bi sifati khalqihi, dhe ata kanë besim, ahlu sunna wal jama'a, ahlu l-athar, selefiun, e kanë besim, aqida, se cilësit Allahu të baraka wa ta'ala, nuk i përëngjansojnë, cilësit e krijesave, fajekulun dhe ata thuan, innehu khalaqa Adama bi yedihi, dhe thuan ehlu sunna ashabul hadith, se Allahu te baraka wa ta'ala e ka krijuar Ademin alaihi salatu wa salam me dorën e vete, kema nassa subhanahu alaihi fi qawlihi, si kurse Allahu te baraka wa ta'ala ka përmendur këtë tekstualisht në Koran, qala ya iblisu, ma mena'ka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday, o iblis, çka të pengoj ty, çka ndaloj ty që ti bësh, që ti bish në sejdë atij që kam krijuar me duart e mia. Wala yuharrifuna al-kalam an mawadhi'ihi, dhe ata ashabul hadith, njerëzit e sunnetit, ata nuk e shtrëmbejnë, nuk e devjojnë domethënien
e ajeteve, bi hamli ljedejn jalan një amatejn, si kurse ata që bëjnë, i thuajnë se me duart, me dy duart, bi jedej është për qëllim, do më thonë, dy dhunti, au el kuatejn, ose dy fuqi, të harif el muatezila, o el gjahmija, si kurse i deshtrëmbrojnë dhe i devjojnë, do më thonjet, muatezilit dhe gjahmit. Ahlekahumullah, ahlekahumullah, Allahu i shkatroft ata, Allahu i shkatroft. Kjo të regon, do më thonë, fuqin e këtit imamit në shkrim, fuqin e këtit imamit në folje, se thot, ahlekahumullah, Allahu i shkatroft ata, njërzit e bidatit, si kurse në këta, el muatezila, wal gjahmija, wala ju kejifuna huma bi kejfin, au ju shëbihuna huma bi ejdil makhlukin, të shbihel mu shëbihati, khadhelahumullah. Dhe ata asesi, ehlu sunna wal gjemaa, ashabu l-hadith, asesi nuk flasin për mënyran e cilësive të Allahu të baraka vë ta'ala, nuk flasin për atë kejf, si, pse? Se Allahu të baraka vë ta'ala nuk na ka të reguar atë gjë. Ne i besojmë, do më thonë, atë që ka ardhë në Koran dhe el-kejf, ajo mënyra, nuk na ka të reguar Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kjo është prej çështjeve të ghaibit dhe ne nuk hymë me aklin ton të kufizuar. Me aklin ton të kufizuar nuk hymë ne, do më thonë, në këta çështje që nuk u takon krijesave të flasin për krijuesin e botrave për Allahun të barëke wa ta'ala. Ata asë nuk flasin për mënyrën se si janë ata cilësi dhe asë nuk i përngjajnësojnë ata cilësit e Allahu të barëke vë të ala me cilësit e kryesave, si kur se e bëjnë këtë, e veprojnë këtë, el mushabbiha, ata që e përngjajnësojnë Allahu të barëke vë të ala me kryesat, ata ehlu sunna, ashabu l-hadith, as-salafiyun, nuk e bëjnë këtë, thot që imam Sa'buni rahimullah, khadhelahumullah, pra bën dua kundër njërzit të bidatit, Allahu mos i dhash sukses atynve. Imam Rabia, hafidhahullah, thot, ma hia umdatuhum fi idhbati sifatul jedejn, cila është baza e hlisunetit, baza e ashabul hadithit, në pohimin e cilësive, posa që rishë këtu në fjalë, cilësia e dy duar të Allahu të baraka vë ta'ala, cila është baza e ashabul hadithit për këtë qeshtje, ku që ndronë baza, ga ku e marin ata këtë gjë, që me pohuar par Allahun të baraka vë ta'ala, se Allahu të baraka vë ta'ala ka dy duar, umdetuhum, el Koran vë sunna, baza e tyre është, libri Allahu të baraka vë ta'ala, dhe sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se thot pasaj shejhu hafidhahullah, se Allahu te baraka wa taala na ka treguar në Kur'an se ka dy duar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i sinqert i vërtet që ka çuar amanetin në vend, gjithashtu që nuk flet edhe nga epshi vet, na ka treguar se Allahu te baraka wa taala ka dy duar, por lakin yadahu leiset ke yedil makhluqin, por duart e Allahut te baraka wa taala nuk janë sikur se duart e krijesave, leiset ke mithlihi shay, nuk është asgjë si Allahu te baraka wa taala, asgjë, leiset ke mithlihi shay, wa huwa as-sami'ul basir, dhe ai është i gjith dëgjuesi dhe i gjith shikuesi. Fayuthbituna lahu al-yadayn ala hadha al-asas, dhe ata pohojnë për Allahun të baraka vë ta'ala dy duar, se Allahu të baraka vë ta'ala ka dy duar me këtë parim duke i marë argumentet për librit Allahu të baraka vë ta'ala dhe sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sikur sa ta gjithashtu pohojnë për Allahun të baraka vë ta'ala dëgjimin, shikimin, kudra, fuqi, irada, dëshir, istiwa, ngritje, nuzul, zbritje, e kështu me radhë, por la të shbihun sifatil makhlukin, por këta cilësit e Allahu të barë këtë la, nuk i përngjajnë cilësive të kryesave, nuk i përngjajnë cilësive të kryesave, dhe Allahu të barë këtë ala
është i pastër, është i pastër, çka jam veshin Allahu te baraka ve taala, njerëzit e devijimit, njerëzit e shtërmbimit të argumenteve tekstuale të Kur'anit dhe Sunetit dhe njerëzit të që i devjojnë domethënjet e Kur'anit dhe Sunetit dhe njerëzit që e përngjansojnë krijuesin me krijesat Allahu te baraka ve taala është i pastër. Ka dy duar Allahu te baraka ve taala, yada falillahi yadan taliqu bi jalalihi, yani Allahu te baraka ve taala ka dy duar sikur si takon madhëria e tij. Dy duar sikur si takon madhëria e tij, sikur se idha kana anna dhatahu, qenja Allahu te baraka ve taala la tashbiha dhawat al makhluqin, nuk ka përngjansim mes qenjeve të Allahut te barekuta dhe qenjeve njerëzore dhe të krijesave, atër merre këtë si bazë dhe të gjitha cilësitë të tjera të Allahut te barekuta nuk i përngjajnë cilësive të krijesave. Dhe kush e bën këtë? Allahu te barekuta është i pastër. Sikur se në këtë ajet, yani ku Allahu te barekuta i drejtohet iblisit la'anahu Allah, se çka të ndaloj ty, çka të pengoj ty, që ti bish në sejde ati që kam kryuar unë me dy duart e mija. Thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, nëse do ishte domethënia të shtrembëruar prej mu'tezilive dhe gjehmive, se me dy duart është për qëllim këtu el kudra, fuqia, atëherë, çka është fama mizatu Adam alayhi salatu wassalam ala iblis wa ala ghayrihi? Kapën e këtë dobi mirë. Thot Sheikhu Hafidhahullah, çka është atëherë përparësia, vlera dalluese e Ademit alayhi salatu wassalam da iblisit dhe krijesave të tjera? Nëse ishte për qëllim këtu, sikur se kuptimi mu'tezilive që kanë marë kuptimin e filozofëve të grekve, nëse du ishte ai kuptimi atyrve i sakt, atë çka është dallimi mes Ademit alayhi salatu wassalam dhe iblisit la'anahu Allah dhe krijesat të tjera? Se thot Sheikhu Hafidhahullah, se ata mu'tezila dhe gjehmija e kanë shtrembëruar, e kanë devijuar domethënien e dy duar të Allahut te barë, duke thënë se janë udraten, janë dy fuqi ose dy vëmti. Por thot Sheikhu Hafidhahullah, nëse do ishte sipas kuptimit të gjehmive dhe mu'tezilive, edhe do ishte ai kuptim që ata e synojnë, që është kuptimi devijuar, i shkatruar, atëherë kishte iblisi la'anahullah me thonë, hina idhin e njekul, me thonë iblisi, idha kunte khalakte Adama bi kudratik, fana ke dhalike khalakte ni bi kudratik. Nëse ti e ke kryuar Ademin, alehi salatu, me fuqin tënde, edhe mua më ke kryuar me fuqin tënde. Do thonë nuk ka asë një farë vlerë aty Ademi, alehi salatu wa salam, daj iblisit la'anahu Allah. Por dihet, do më thonë, qartë shihet se këtu do më thonë është dy duar reale, hakika, do më thonë kanë realitet ata, nuk janë do më thonë shtë shtrembëruar me fuqi, me dhunti, e këshu më rafë, por janë dy duar do më thonë reale. Dhe kjo është do më thonë, kjo ajet është nderim për Ademi alayhi salatu wassalam, që Allahu te baraka ve taala e ka nderuar Ademin alayhi salatu wassalam me këtë veçori, me këtë domethënë vlerë të veçantë, se ai Allahu te baraka ve taala e ka nderuar duke e krijuar Ademin alayhi salatu wassalam me dy duart e veta. Dhe kjo është, thot Sheikh Rabia, wa hadhi mizatun azima. Dhe kjo është domethënë një vlerë e Ademit alayhi salatu wasalam që ja ka dhënë Allahu te baraka ve taala, një vlerë madhështore, një vlerë domethënë madhështore, gjigjante.
Por nëse vjen, thot shejhu, shejh Rabia, hafidhahullah, wa idha qila lena, dhe nëse dikush na vjen neve dhe na thot, ma kejfia të ljedejn, si është mënyra e duarve të Allahu të barëk, vë tala, ne kulu, ne i themi, la ne dri, nuk e dim, la ne dri, duhet ta dish këtë, prej pjesës së diturisë të ndë është me thënë, la e dri, nuk di. E sidomos, sidomos, qeshjeve të esma o sifat, Allah edhe Allah ma shumë duhet kesh kujdes të hysh në këta do më thonë tema dhe të flasish pa dituri dhe pa argumente. Pra ndaj themi ne, la ne dri, nuk e dim, janë el kejfia, mënyrën se si janë, nuk e dim, la ne alem, nuk kemi dituri. Ne besojmë, nu'minu bi enna lehu jedejni haqiqa. Janë se besojmë se dhe pohojmë dhe vërtetojmë për Allahun të barek o dhele se ka dy duar, do më thonë, të vërteta, reale. Por, kejfia, mënyra, la ne dri. Nuk e dim në këtë gjë dhe kjo kthehet tek Allahu të barek o dhele li ennehu emrun gajbijin. Do thonë, ajo është qeshe, do më thonë, e fshehur, gajpa, la ja'lemuhu illa Allah. Do më thonë, nuk e din këtë gjë përveç se Allahu të baraka wa ta'ala. Do më thonë, la ju harrifun al kelama në mawadihi, do më thonë, thot imam Sabuni rahimullah, ta nuk e devjojnë, nuk e shtrembërojnë fjalët e Allahu të baraka wa ta'ala, ose fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ga vendi i tyrve, bi hamlil yadaini ala ni'matain aw il quwwatayni, duke thonë, duke i shpjeguar se për qëllim është këtu me dy duart, dy dhunti ose dy fuqi. Sikurse hadha tafsirul jahmiya, sikurse këtë tafsir do të thonë shpjegim e bëjnë jahmit. Por ni'amahu la tuhsa dhuntit Allahu te baraka ve taala, se shikoni këta njerëz kur filluan ta përdorin aklin e tyr të devijuar, të ndryshkët, të shkatruara, ranë në devimeve më të mëdha. Se duke thënë dy dhunti, i kufizojnë dhunti të Allahu të baraka vë ta'ala, në dy dhunti, Allahu të baraka vë thotë, wa in të uddu njëmat Allahi, la të hësuha. Edhe ju nëse i numroni, mundohun i të numroni dhunti të Allahut, s'kini mundësi të numroni ata. Thotë, el imam, el allama, el mujahid, el muhaddith, Rabia ibn Hadi el Medkhali, nëse ne, jo vetëm të krejt krijesat me i shikuar dhunti që va ka dhënë Allahu te baraka ve teala, por nëse i marim disa individa, afradun kalila, disa individa, nuk mundemi t'i numrojmë, do të thonë tek disa vetëm disa individa, nuk kemi mundësi t'i numrojmë dhunti që va ka dhënë Allahu te baraka ve teala, e jo do të thonë tek të gjithë krijesat. E këta do të thonë xehmit dhe mu'tazila, duke ikur prej asaj që është Allahu te baraka ve teala ka vërtetuar për veten e vete, kanë rënë në devime edhe ma të keqe, edhe ma të devijuara, e këshu me rafa. Pse? Se, thot shejhu, ky shtrembrim të gjehmive dhe muatezilive, është shtrembrim i neveritëshëm dhe i turpruara. Kurse autori i libri, imam Sabuni rahimullah, e refuzon këtë shtrembrim të muatezilive dhe gjehmive dhe esharive dhe maturdive, se ata njerës që flasin dhe thuajnë ne ua duam të mirën muslimanve në trevat shqiptare, nëse një njeri ty nuk ti mëson bazat e fejes, nuk ta mëson ty njohjen e krijuesit tënë si që duhet, nuk ta mëson që 50 vjet sa janë ata, nuk ta mëson la ilahe illa Allah, çka do të thot. Por për keqardhjet madhe shqiptarët jetojnë deri sot duke besuar se la ilahe illa Allah nuk ka zot përveç Allahu, sikurse pranonte këtë besim Ebu Xehli dhe Ebu Leheb. Ku janë ata dashamirësit e popullit shqiptar? Edhe ai tjetri Ahmed Kalaja, devianti i shkatruar i Tiranës, thot teuhidi është njësimi Allahut. Jo, edhe pse jeni njërës të gjuhës, edhe duhet ma shumë e pas kujdesa.
nuk është njësimi, po është veçimi Allahut, po ata vlezërit që ti i quan se kanë probleme mendore, në bas fakt, i jetime ata probleme mendore, ata e din sa shpjegimin e vërtet dhe domethënjen dhe përkësimin e vërtet, dhe ata janë bërë shkak që njerëzit shqiptarët, që ju po e mbani flamurin kur vjen vetëm për interesat politike, kur vjen për interesat politike, atëherë ata po thuajnë se ne jemi me shqiptarizmin. Që është shqiptarizmin? Duke i quar fëmijët e shqiptarëve në Siri, Ahmet Kalaja e thot në hutbe, o Allahu Zoti ynë, kjo është fjalë për fjalë, fjalë për pra, po i poshtri që nuk ka burni, te allem el mergjela, thot që habla Bukhari, mëso burni, jo me esna për interesat ta. I poshtri e ka fshi YouTube-en tash, e ka fshi këtë, se nuk ka burni të qëndrojnë. Selefit, prej në fillim, 2011-ën, kur filloj në Tunezi, në Siri, në Kairo, ishin kunder demonstratat, kunder përplasjeve, kunder daljet për kërë ngritjet kunder pushtetarve. Që e kjo i poshtri që ka thot? Allahu Zoti in, ne dëgjuam se qëvar po ndodhë në Siri, ju e dini dhe besoj, keni marrë vesh, të gjitha dietarat e islamit janë bledhur në Egjipt para 2 ditësh. Kezip, gënjeshtërosh, nuk janë gjithë dietarat këtu. Ku është Allama Feuzan? Ku është Allama Rabia? Ku është Allama Ubej? Ku është Allama Luhejdan? Ku janë Allama Abdulaziz Alusheikh? Ku është Allama Salih Alusheikh? E kështu me radha. Allama Abdul Muhsen Al-Abbad. Ku janë dietar këta? Khawariçat? Khawariçat që vjen me Yahya Ibrahim el-Yahya në Tiran dhe prezenton se është dietari i Medinës. Kezip, dietari i lekut është. Djetari i lekut, i boj thirje, edhe t'ja qoni këtë t'ja qoni, i boj thirje, ne t'bin tre djetar, që vërtetojnë për Yahya, i bën Ibrahim e Yahya, se është djetar, tre djetar. Ajna se bin tre, ne 30 për Sheikh Rabin do bim. 30 kam për e ne ma shumë ka, që Imam Rabia, edhe nëse t'plas hunda ty, devjan t'i shkatruar, e kan lavdruara. Yahya Ibrahim el-Yahya thot, ka qenë si kurse prinder, gjdo talebe në Medine që ka qenë e ka njohur. Kezip, gënjeshtër, se kam njohur un, se nuk kimi ecur në përzyrat e lekut, kimi ecur në përmejlistet e djetarve. Thot djetari Medines, me kënd takohet Yahya el-Yahya me Selman Auda, dhe bashkrin në Medine, Selman Auda, e lavdron Sejt Kutubin, e lavdron Hasan El Benna, e kështu me radhë, shikoj lidhjen ku e kanë, shikoj si lidhen, po veçëm për interesin se aje ka ta mendime, thot, janë bledhur në Egjipt para 2 ditesh, dhe kanë dalë me një vendim unanim, i gjma kanë dothë, se ajo që pëndodhë në Siri, dhe mbrojtja dhe lufta përskenohet atje, nuk ka emër tjetër për vetëm se gjihedun fise bilila, pra lufta e shend të gjitha djetarët i islamit unanimisht, si rallher që nga puna e madhe, si rallher devjanti poshtëra. A kjo është e dashme e mirë për shqiptarët që ti thirisht i fëmive muslimanve të shkohen të digjen atje për havarisht? Thot si rallher, unanimisht, blidhen në Egjipt dhe dalin me një përfundim të unifikuar, konsensual, se ajo që ndodhë në Siri është gjihad, e si pasoj obligohen muslimanët e gjithë botës, kudo që të janë të ndihmojnë dhe të kontribojnë në varsi të mundësis që Zoti Gjellë Uala ju ka dhënë, kështu që ky është rasti i mirë. Vetëm këtë video kisha mundësi me gjithë. Tjetrën që ka thol e ka fsheh, është fshirë, nuk eksiston, ku janë havariqët? Sa e ka thënë tash, ata që kanë bërë bashkësi në Macedoni, e kanë treguar, do më thonë, havarigjo. Jo, havarigje vetë,
Se ti ke qu muslimanët dhe fëmijët e muslimanëve në për Siri dhe ke bërë thirrje për atje. Edhe ata ishin që pëthuajshin se në Siri janë par angel. Ata, pse janë par angel? Shkoni ju t'i shof një angelit e lavdri muhajgjirit edhe tjetrit, si shkueshen ata të Shqipëris, si shkueshen ata havarit që Shqipëris. Angelit atyn vej kanë pa, shejtana kanë pa dëgjalla si ju, s'kanë pa angela. Ebu Bekri radiallahu anë si ka par angelit të. Si ka par angelit Ebu Bekri radiallahu anë. Nëse thua shti i sinqert në atë, nëse thua shti se i sinqert në atë që e pason, atëherë kthehu, jo vetëm me fjalë, ata zbukurohen me fjalë, si pas të parave tonë, si pas të parë, kush janë ata parat tonë? Selman Aute dhe Sefer Havali dhe Hasan El Benna dhe Sid Kutubi? Kush janë ata, do më thonë, kush janë ata të parat e juja? Por, u a themi një porosi, atë që ja than Allahu te bareke ve teala ka treguar këtë në Kur'an për me marrë besimtarët ibra, me marrë besimtarët mësim. Fjalët e magjistarëve ndaj Firaunit. Kur Firauni i mblodhi magjistarët të përmballen me Musan alayhi salatu wassalam, dhe kur pan magjistarat se ajo që ka erdhi Musa alayhi salatu wassalam nuk ishte magji. Dhe ata vetë magjistarat e kuptojnë këtë. Ata parit ishen që u penduan dhe u kthyen. Firauni la'anahu Allah i kërcenoj ata. Se kam i pre durat edhe këmbët, si thonë djathën majtën. I than Firaunit kur ishte besimi forcuar në zemër, u forcua besimi imani në zemër, i than inna ma taqdi hadhi hayat ad-dunya, ti veç mundesh të gjikosh për këtë dunja. Këtë ti e ke në dorë, thosh Sheikh Abdulrahman al-Saadi, yani gaja maksimumi që mundesh ti më na bër neve. Maksimumi, sa ta thonë sa e Ahmet Kala po shoqërohen me kriminelat atje. Me këndon e shoqërohet ta. Adreza është Merkës e Sunna Kichevo, Semir Veliu, jo Semir Makedoni, Semir Veliu, edhe për jeton shasivarina. Ti a qoni kreta në Facebook kushka se nuk e përdorun. Jeton shasivari, thirje, i gostivari, dëgjalli. Ti a tregojnë kush është dëgjalli vërtet. Ku donë në gostivar? Jo në Kërqovë, saj nuk ka guzim, nuk ka ftyrë. Në gostivar, edhe ke fshati vetë. Ti aqoni kush ka, kështu, në ti qisni këta fjalë, edhe ti aqoni jeton shasivarit. Kur donë? Edhe duja të regoja atit kush është atër dëgjalli i vërtet. Magjistarët, kur u penduan dhe u bën musliman, u bën selefi, edhe nëse ati të Tirana si pengon kjo emërtim, u bon selefi. I than Firauni, ti e ke në dorë, mundesh të gjikosh vetëm këtë dunja. Kjo është maksimumi që mundesh me bërë. Por dje se ne nuk e shesim fen ton. Dje se ne nuk e shesim fen ton për do një lek, për pozita na për gjamia, për interesat dunjas nuk e shesim. Sheikh Abdulrahman al-Saadi al-Salafi i pastër thot në shpjegimin të këtij ajetit, ai dëmi jot përkufizohet vetëm në këtë dunja. Por kundrazi, nëse ne vdesim si qafira, adhabullahi, dënimi i Allahut vazhdon dhe nuk ndalet. Nuk përkufizohet për një kohë nëse vdesim qafira, për gjithmonë në zjarin e gjehennemit. Thot Sheikh Abdulrahman al-Saadi, wa fi hadha al-kalamu min al-saharati, në fjalët e magjistarëve, që u penduan për sihrit, po të dihet për kënë bëhet fjalë,
دليل اش ارغومنت على انه ينبغي للعاقل اش është mirë për njëri unë e menqur e një wazin bejna ledhati dunja wa ledhati l'akhira wa bejna adhabi dunja wa adhabi l'akhira. Në fjalet e magjistarve është shkollë, është mësim për njëri unë e menqur që duhet me peshuar kanaqësit e dunjas me kanaqësit e akhiretit dhe dënimi dunjas me dënimin e akhiretit. Edhe besoj se u ka ardhë mesajë, kur të mrihet se çka e kam përqëllim me këta ajete. Ta din edhe ai Ahmed Kalaja edhe të tjerit. Se ne asni nuk ka asni selefi. Ai del aty me futbolista, kredjan eksperta, për gjithë çka eksperta bahen. Edhe bile kanclarin, jo kancelaria, kanclarin, Frau Merkel, duhet ta dish ta shqiptojsh, i komenton dhe tregon gjora, mbeti Frau Merkel, me prit për atit, mi tregu gjoraj. Kanë thënë se lefat, rahim Allahu imran, arafa qadra nefsihi, Allahu më shirov një njëri që edin vlerën e vete. Ta din vlerën e vete. Bile Edi Rama e ka veshën më të mirë saj. Ai që thot pas sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A mundet ai me atë veshje, a ka fytyrë ti dal pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Me atë që e mban ata veshët. A ka fytyrë ai? Të dal para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, para Abu Bekrit, para Omerit. Prandaj, ky shpjegim me thonë se janë dy fuqi për qëllim ose dy dhunti është shtrembimi neveritshëm dhe i trupruar që autori e përgënjeshtron, e refuzon me Koran dhe sunneti dhe akël me menqurit të shëndosh. Wahum, ata Gjehmi dhe Mu'tezilat, jetë dauna enna indehum ukulan, ata pretendojnë Mu'tezilit, Gjehmit që kam thua për filozofëve të grekve, ata pretendojnë se kanë ukull, kanë do më thonë menquri, kanë logika. Tha, ejna ukulluhum, ku janë logikat e tyrve, thotë Shekrabe, ku janë do më thonë ata menquri të pretenduar nga ana e tyrve. Pasaj thotë Shekhu, Shekrabia, Hafidhahullah, se me thonë, se është për qëllim me dy duart e Allahut të barëkë vë ta'ala, se është dy dhunti ose dy fuqi, kjo është të hrifun vë të hrifun. Të hrif, të hrif. Ha, ha, e ndalon këtë vetën. Të hrif, do më thënë është devim, shtrembrim e kuptimit. Të hrif është qmenduri, thotë Shekh Rabia. Edhe qmenduri, edhe devim, do më thënë e do më thënë jesë. Fi nefsi luak, në të njëtën moment, në do më thënë njëti rast. Ata që thonë do më thonë se për dy duart është për qëllima dy fuqi ose dy dhunti. Ne themi se Allahu të barë këtële, inna Allaha ala kulli shein qadir. Allahu është i plot fuqishëm. Nuk themi se ka dy fuqi. Ku ka ardhë kjo? Dhe themi ne se gjithashtu, themi se Allahu te barekuhu ka dituri, ilmun. Dituria Allahut e përfshirshme. Nuk themi ilmetan, ty dituri. E kështu me radhë. Jo, do më thonë, ne e pohojmë për Allahun te barekuhu se ka fuqi dhe ka dituri të plot, jo të kufizuar. Sikur se këta njerëz, do më thonë, kanë ardhë dhe kanë vepruar. Pasaj thotë Sheikh Rabia Hafidhahullah, si do janë ata dy duar me do me thonje se janë dy dhunti, ga ku na erdhen këta njërës me kuptu këtë gjës prej Koranit dhe Sunnetit? Ku janë argumentet për këtë shtrembërim që e bojnë ata, duke thonë se për dy duart është për qëllim dy dhunti ose dy fuqi, ga ku e kanë bazën ata
me të cilin argumentohen për këtë gjë. Pasaj thot prap imam e Sabuni rahimullahu wa la ju kejifuna huma bi kejfin au ju shëbihuna huma bi ejdil makhlukin të shbihe lë mushëbihe khadhala humullah. Dhe ata dhe më thonë nuk flasin për për mënyrën e cilësive të Allahu të barëk vë tala dhe nuk i përngjansojnë cilësit të Allahu të barëk vë tala me cilësit e krijesave. Sepse ata kanë bazë ajetin Kur'anor ku thot Allahu te bareku te ala leysa kemithlihi shay. Do thon nuk është asgjë si Allahu te bareku ve taala. Wa huwa as-sami'ul basir. Dhe ajo është i gjithë dëgjueshmi dhe gjithë shikuesi. Prandaj Allahu te bareku nuk ka ngjashmëri në qenjen e tij me qenjet e krijesave dhe kështu kjo vazhdon domethën edhe në cilësit të tjera. Në ajetin, në pjesën e parë të ajetit, lejse ke mithlihi shej, nuk është asgjë si kurzaj, si Allahun të baraka vë ta'ala. Fihi raddun ala lë mushabbiha. Ky ajet përmban refuzim daj ata që përngjansojnë Allahun të baraka vë ta'ala me krijesat. Ata thunë se durë të Allahu janë kështu, me si këta krijesa e shumë radhë. Ky ajet, fillimi i këtij ajeti, lejse kemi thlihi shej, nuk është asgjë si ai. Kjo është refuzim ndaj këtyre njerëzve, el mushabbiha. Dhe fjala e Allahut te baraka te ala wa huwa as-sami'ul basir, fihi raddun ala al mu'attila. Është refuzim ndaj mu'attilata që i refuzojnë, i mohojnë cilësitë e Allahut te baraka te ala. Thonë, kjo ajet i shkurt përmban refuzim ndaj dy ekstremve, mushabbiha dhe muattila. Muattila thamë se janë Jahmit, Mu'tazila. Por ku janë mushabbiha, ata që përngjansojnë Allahun te barekuhu me krijesa? Thot Imam Rabia hafidhahullah se baza e kësaj çështje me përngjasu Allahun të barë këtëla me krijesat, që ndronë tek rawafit. Rawafit, rafida. Rafida dhe prën këtë. E përngjansojnë Allahun të barë këtëla me kënë me krijesat. Dhe shikoni qeshjet e rafidave, nuk është qeshje vetëm tek sahabat, që i kanë shajt e këshumë rath sahabat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por kanë edhe dhvime të tjera, edhe në esma, edhe në sifat, edhe në uluhia, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pasaj thot Imam Sabuni, rahimahullah, wa qad a'adha Allahu ta'ala ahla sunnati min at-tahrifi wat-takyifi wat-tashbih. Thot Imam Sabuni, rahimahullah, dhe Allahu te baraka wa ta'ala i ka ruajtur njerëzit e sunnetit nga shtrembërimi i ajeteve ose haditheve, wat takyif, dhe duke thënë se si është mënyra, Allahu ka ruajtur që të flasin që të flasin njerëzit e sunetit për këtë çështje. Ata as nuk kanë ra në tahrif, në shtrembërim, as në takyif, me thënë duke si është mënyra e cilësive të Allahut te barekuhu, as tashbih, as për ngjashmëri. وَمَنَّ عَلَيْهِمْ بِالتَّعْرِيفِنْ وَالتَّفْهِيمِ Dhe Allahu të barek këtër u ka dhuruar atyrve një dhunti, dhuntia e dituris dhe kuptimit. Shiko, imam e Sabuni, rahimullah, e këthen këtë merit që t'janë njërzit e sunnetit të mbrojtur prej këta risive dhe devijimeve, e këthen këtë meri tek Allahu të baraka vë ta'ala, jo tek kompetencat e tyra, tek inteligenca e tyra, por e këthen këtë meri tek Allahu të baraka vë ta'ala, se kjo është sukses pre Allahu të baraka vë ta'ala, që Allahu të ala në ka mbrojtur dhe në ka ruajtur, që të dim në tahrif, au të kif, au të shbih, dhe u ka dhuruar, do më thonë dhuntia e
dhuntia dituris, se Shekh Rabia thot bit ta'rif, ta'rif bas për këthimi fjallë për njohje, u ka dhuruar njohje. Po thot Shekh Rabia, wallahu alem, jani qëllimi të saktash të imam Sabonit bit ta'rif, jani njohje, por është el ilm, do më thonë, me pas dituri dhe et tefhim, do më thonë, me pas edhe kuptim. Hatta seleku subulat të uhidi wat të nzih. Dhe kështu ata, ehlu sunna wal gjema'a, ehlu l'hadith, kan ecur rrugës të të uhidit dhe rrugës të pastrimit. Rrugës të të uhidit do të thotë se i pohojnë tre lojët të të uhidit. Prej lojëve të të uhidit është edhe esma wasifat. Kurse et të nzih, të më thonë, me pastruar Allahun të bare këtë ala prej mangësive dhe shtrembërimeve dhe devimeve të muatezilive, gjehmive, esharive, maturdive, këshu më rafë. E gjithë kjo të më thonë, është sukses prej Allahut të bare këtë wa ta'ala. Wa taraku, dhe ata kanë braktisur, e kanë lënë, el kaula bi ta'atilin wa të shbih, fjala të më thonë, që të flasin ata duke i mohuar, cilësit e Allahut të barë këtë ala, ose me bërë, do me thonë, për gjansin. Ata kanë braktisur këtë. Allahu ka ruajtur, i kanë brojtur për këta gjëra. Dhe ata kanë pasuar, kaula Allahi të ala, fjale Allahu të barë këtë ala, lejë se kemi flihi shej, asë gjë nuk është si aj, wa hua semi'ul basir, dhe ajo është gjithë dëgjueshëm dhe gjithë shikuesi. Dhe kjo është, ata që bëjnë të hrif, të kjif, të shbih, ajo është dhe më thonë në menhegji i muattila. Muattila dhe më thonë ata që i refuzojnë, i refuzojnë dhe i braktisin dhe më thonjët e Koranit, si kanë ardhur dhe hadithet dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët janë prej xehmive, dhe muatezila dhe ata që kanë ardhur, dhe më thonë që kanë ardhur edhe ma vonë. Edhe thot shejhu, shejh Rabia Hafidhahullah, se bit ta'rif wa tefhim, jani jaksud, wallahu alam, ka për qëllim, edhe avet din masa miri, bil ilmi, wal fiqh, wal faham, do më thonë, Allahu ka dhuruar njëzve të sunetit, dituri, kuptim, edhe fiqh, me pas fiqh, do më thonë, në fej. Dhe ne edhim hadithin e pegamberit sallallahu aleyhi dhe sellem, se kë idun Allahu të miren, jep do më thonë kuptim, jep kuptim në fej. Dhe kur kanë folur imamlarët e sunetit, sikur si imam Ahmedi, rahimullah, dhe djetarë tjerë për qeshen e fiqh, do kuptim me pas, qka është ma mirë? Me pas memorizim në fe, me memorizu, do më thonë, shumë hadithe, e këshumë e rafë, ose me pas kuptim. Qka është ma e mirë, ja? Imam Ahmedi, rahimullah, sikur se na ka përmendur Sheh Abdullah al-Bukhari në Medine, thotë se ma e mirja është me pas fiqh, me pas kuptim. Edhe shejhu i jeton shasivari devianti i shkatruar, Muhammed bin Hadi, Sheh Abdullah Bukhari duke u argumentuar me fjalat imamlarve të sunnetit, e nxori fjalën e Sheh Abdullah Bukharit nga konteksti dhe thoshte, ja ajaba, për të çudit, tash kanë filluar, sa Afrika kishë në fillim ishë të fitme, tash kanë filluar, ta qortojnë edhe hivzin. Edhe prandaj janë bashkuar tash, jo se janë bashkuar, se janë një menheq, me jeton shasivarin dhe bande Alban Malaj i shkatruar. Jo, pu i ka bashkuar interesi kundër selefive, se ata janë tash haddadijun, bila ata, si kurse Alban Malaj, Kalashi, Dalashi, Shasivari, Mata, të tjerë, ua kanë kaluar i bënhedit në hadadizëm. Ja kanë kaluar i bënhedit në hadadizëm, ishin para e kaluanër. I bënhedit ra ma vonë në hadadizëm. Ata ishin maherët. Kjo është historia e poshtër, e fliqër aty në njerëzve. Dhe i thom ati shasivarit të gostivarit, i thom ta qesish
diplomën tënde që ke bërë në Medinë dhe të ashpjegosh gjematin tënë se përsa kohë e ke kryer fakultetin e davetit. Përsa kohë dhe sa është koha normale dhe ti sa ke pas nevoj dhe pse ke qenë ashtu. Tu tregosh gjematit se kini qenë gjenaze, pa istithna. Kjo është qudja e madhe. Pa me bërë, do me thonë, priashtim. Kret nuk ka dalë pra ty dhe du një dzënas, me thonë, kjo i qenë ka i mirë, Albani dështak, Elton Kalashi dështak, Jeton Shasivari dështak, Sarven Meta dështak. Kret, do me thonë, me ngelje të ngelur, të ngatruar, as nuk kishin, do me thonë, të orientuar, se sa lënë kanë, sa u kanë betur, ku duhet me shku, që duhet me shku. Servet Mata e din këtë gjë shumë mirë, se kanë pas në klasë. Ata në bazë duhet të fshihen, vla, të fshihen, të mbulohen edhe mos dalin. Po pa turpsia që ka Jeton Shasivari, që ka bërë ai tjetri Alban Malaj gjenaze për vete, del dhe flet. Del pa asë një farë, pa asë një farë turpsi. Fellem të stahi, fes në amashit. Sigur se ka thamë pejgamberit së lalësa, nëse ti nuk turprohesh, vepro. Vepro që ka donë. Dhe kjo ka qenë prej fjalëve të gjithë pejgamberve. E këta njëf vla, asë nuk kanë pas edhe turp, edhe sjellje me dietarët. Edhe i bojmë porosiatit Alban Malaj, devianti Hadadiu. Ne të tregojnë gjematit të vetë, ku banon ajë në Mekë? Banon kini të këfirës, kharigji, khabith. Që vetë 12 vjetë rinë aty pa lekë, edhe ka ftyrë, pasaj me flasë, të paftyrshëm. Të paftyrshëm. Po, elhamdulillah, këta fitnë të, që si që thot, el imam, el alame, ubejt, el gjabir, hafidhahullah, ka një gjëtë mirë. Se na, ata në alodhen edhe me vite, duke humbur kohën me këshu devjantët të shkatruara, se ata së kishin ardhë për me mësu atje, se të kishin mësu ata duke kishin përparu, jo të ngellë. Asni se ka kry shkollimin në kohë. Në kohën e duhur që është para përcaktuar, nuk e kanë kryrë. Asni, tu ngelur, tu zhytë në ngelime. O vla, a mi thënë dikujt njëri u t'i thjesht në rrugë me i dalë. A është ngelja diçka që duhet njëri u me u krenuara? A është diçka për të krenohë njëri u që të me ngelë? Asni se pranon kënë, njëri i thjesht me i thënë, jo thotë. Bile është turpë, ta njëz janë zhytë në ngelje, edhe dalin sikur se këta kanë qenë mbrojtësit e selefizmit në treva shqiptare. Bajtësit e flamurit të gjerhëve të adilit. Thotë Shejh Rabia Hafidhahullah, dhe për këtë shkak, për këta refuzime, braktisje të cilësive të Allahut të barë këtëra nga ana e gjehmive, Allahut selefët i kanë bërë të kfir gjehmive, i kanë gjikuar për jo besimtar, i kanë gjikuar gjehmi, do më thënë selefi, për jo besimtar. Pasaj thotë Shejh Rabia Hafidhahullah, se këtu është ka një parim, huna ka ida, huna qaida, këtu ka një parim. Dhe wahia të ntabiku ala kulli sifat, dhe ajo parim zbatohet të këtë gjitha cilësit e Allahu të baraka wa ta'ala. Wahia kauluhum, dhe ajo është fjala, fjala në thënë e selefit. Vjen, kush e ka thënë tash, e thot Imam Rabia Hafidhahullah, el istiwau ma'lum, ngritja është e njohur, wal kejf me gjuhul, dhe mënyra se si është e pa njohur, wal sualu anhu bid'a, dhe të pyetish për të është bidat. Kaleha, e ka thënë këtë, imamu Malik, wa gajrihi dhe të tjerit. Kaleha, kablahu, shejkuhu Rabia, dhe ka thënë, mahera si ma Maliku të rahimullah, shejku i vetë, Rabia, dhe thënë se istiwa, el istiwa, ma'lum. Wal kejf me gjuhul, wasualu anhu bid'atun. Bile ma vonë dhe vjen shekhu dhe thot, kur erdhi ky njeri ta pyes Imam Malikun rahimahullah këtë pytje, i filloj djersa ti e si Imam Malikun në ftyr.
atynve të tjerve u ecën djersa se kanë frikë për maturdit edhe për esharit. A kur është puna për selefit, i godasin me padrejtësi dhe zullum, me cilësime që e din ata, ata e din shumë mirë, se selefit janë larg të tekfirizmit edhe rrugës së havariqve. Nuk ka përplasje që përplasen mësë shumë të me havariq përveç të selefive. Imam Rabia, çka është të bërë? Pse ata ja kanë inatit, shejhun? Pse ja u azbuloj kokat e tekfirizmit? Prandaj edhe kure përmendin emrin Rabia, u vjen sikur se kanë shoka, një vilush këtu mbrenda. Se e dhimbshme është ajo zbulimi, demaskimi i këtit imamit për tekfircat e kësaj kohe. Sikur se Sejt Kutubi, bajraktari që e mban ideologjin e tekfirizmit në shekull 20-21. Prandaj i dhimbet por Imam Maliku rahimullah që ka dashuri të zjarë për sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe për këtë fe filloj domethënë djersa mi ecë në ftyrë. Ata tjerëve u ecë djersa kur është punë xhepi atynve. A kur shkelet feja Allahut te baraka ve taala me bashkëpunuar me njerëz që i refuzojnë i mohojnë cilësit Allahut te baraka ve taala, me bashkëpunuar me lloj bidatçi, s'qen ka problem. Kryesorja xhepi të jetë në rregull. Se ashtu janë të mësuar ata. Prej Medine, në përzyrat e xhepave, e kjo i frikson ata. Mos paksohet xhepi. Dhe Imam Maliku rahimullah i tha, wa ma arake illa mubtadi'un, dhe unë nuk qikoj ty përveç se një bidatçi. A ty e bo një bidatçi. Se qeshe ishte e madhe dhe e pa, Imam Maliku rahimullah, do më thonë, mënyrën se si e bëri. Dhe unë e kam përjetuar këtë në Mekë me Sheikh Rabin. Kur erdhi një halebist, duke mbrojtur Halebiun dhe Ibrahim Rohejlin, dhe duke u inatosur me Sheikh Rabin dhe me një sjellje shumë të ulët, Sheikh Rabia me gisht një ran gjokë, si tha, ente mubtedi'a. Tha, ana, nam, ente mubtedi'a. Ti e bidat qi. Dhe ishin shujuk tjerë. Sheikh Thawazi aty, shujuk tjerë. Mekë. Kusaj tjetëri Mekës që po kalzon pralat e veta, isha ke shehu ja preva thoj të kështu me i mashtru njërzit, sa herë kimi shkuar se kimi gjetur aty. Edhe Abdullah Lehmemi prej kokave të da'uas selefia në Angli, thot, sa e ka punuar në Gjidda, afër Mekës, 80 kilometra. Shpesh, se Abdullah Lehmemi vla kaliber tjetër, që 25 vjet gati në Medinë, Saudi. Thot, kam shkuar shpesh në Mekë, edhe jo në mësimet, do më thonë, zyrtare, po edhe takime jo zyrtare, rallëher e kam par atë ftyr, e that, të atit në Mekë. Pasaj thot, Sheikh Rabia, hafidhahullah, si është qeshtja e këtyrve njërtve, gjehmive, muatezilive, esharive, maturdive, që po duan të shtrëmbejnë dhe të devjojnë domethënjet e fjalëve të Allahut te bareke ve teala dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a nuk, nëse do kishte nevoj për shpjegim shtese, a nuk do kishte shpjeguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se sikur se kuptimi i këtyve xhehnive, me thonë, aha, për dy duart është për qëllim, dy fuqi, dy dhunti, a nuk ishte prej amanetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me çu këtë amanet në vend, thotë shejhu hafidhahullah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u asqaroi sahabëve rregullat e namazit detajisht, rregullat e zekatit detajisht, rregullat e agjerimit detajisht. E si një qeshtje kaq hatir gjithdën, një qeshtje shumë e rrezikshme, esma o sifat,
i ka lënë në huti. A mundë me pranu këtë njëri? Kjo është. E në pasaj, ka ata atynve që po pretendojnë, esin me këshu njërës të tilë, që i shtrembrejnë cilësitë Allahu te barek, dhe si bëhet vonë me ata me qëndruarë. Si bëhet vonë. Por kur përplasit që ishte interesit, atëherë është problemi. Thot Sheikh Rabia, fa hadha hujjatun damigha ala al mushabbiha wala al mu'attila. Kjo është argument shkatrues. Se ti thosh, a ka mundësi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka mësuar sahabët e vet namazin, u ka mësuar rregullat e namazit në mënyrë detaje, pa agjerimi, zekati, haxhi e kështu me radhë, e si me lënë në këtë çështje kaq të rrezikshme në huti, nuk mund të taj me thonë, me e pranu këtë. Prandaj kjo është një argument shkatrues për ata që bëjnë përngjansim e Allahut te barekuta me krijesat, ose ata që i refuzojnë cilësitë Allahut te bareke ve taala. Gjithashtu, Sheikh Rabia Hafidhahullah thot se prej argumenteve se Allahu te baraka ve taala ka dy duar është biseda mes Ademit alayhi salatu wassalam dhe Musa. Biseda Ademit alayhi salatu wassalam me Musa alayhi salatu wassalam. Se Musa alayhi salatu wassalam i tha Ademit, anta Adam, ti Ademi, alladhi khalaqaka Allahu bi yadihi, ti Ademi, të cilin Allahu e ka krijuar domethënë me dorën e vetë. Kjo domethënë ka qenë, Sheikh Rabia thot, wa hadhi aqidatu Musa wa aqidatu Adam wa aqidatu jami' al-anbiya wa aqidat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kjo është domethënë aqidja, besimi i se Allahu ka dy duar. Kjo është besimi i kujt? I Ademit alayhi salatu wassalam. Besimi i kujt? I Musas alayhi salatu wassalam dhe të gjitha profetët e Allahut te barekuta, dhe besimi i vulave të profecisë Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Tash zgjedh ti zgjedh. Don ti jesh në qet aqida ose don ti jesh në aqidën domethënë e filozofëve të grekëve dhe të perzianëve, që janë domethënë produkte të futura në fen tonë. Se ata kur panë vla, kur u hapë Egjipti, kur u hapë Shami, ata panë se s'mundet të përmbalen me këtë dituri, me këtë hak, atër importuan ata domethënë ideat e hujve. Edhe për fatkeqësi, ata u futën në islam njerëz që nuk e njohëshin gjuhën arabe mirë, edhe filluan të flasin për çështje që ata as vetë nuk i kuptoishin. Edhe ran, domethënë kështu devime dhe u përhap domethënë Xhehmit, Mu'tazilit e kështu me radhë. Ishin çështje më të madhe sesa mendjet e tyre që e kishin ata. Një djalosh i ri, kur ka dash Iraku me sulmuar Saudin, dhe djetarët e kanë dhënë që kanë dhënë fetfan, sidomos Alama Ibn Baz rahimullah dhe Alama Uthemin rahimullah, ka ardhë dikush me debatu me Sheikh Ibn Baz, me polemizu. Alama Ibn Baz rahimullah ka thënë, ja veledi, o djalosh jem, hadhi qadija akbar min aqlik. Kjo çështje është më e madhe se sa mend logjika jote. Edhe ja them jeton shasivarit, dëgjalli i vërtet, jo e gostivarit të gjithë Maqedonisë. Ne ta caktojmë kohën edhe datën, i them atit, hadhi qadija, bashkësia fetare selefie, akbar min aqlik, është më e madhe se sa logjika jote. Edhe e ke treguar se s'ke logjik, se t'kishe logjik e mirë, do t'ishe kaluar provimet me kohë, jo t'u ngelur në për rrugat. Akber min aqlik, se aqliot i devijuar, të kanë devijuar ata tjerit, të ka shëndëruar si një gjenazën.
Dhe gjithashtu, Imam al-Sabuni, rahimullah, përmend një hadith, ku thuhet, se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, La aj'alu salihiyya dhurriyyata man khalaqtuhu bi yaday kaman qultu lahu kun fayakun. Un sipas hadithit un nuk i bëj domethën pas ardhësit e atit që kam krijuar un me dorën time, sikurse ata që u kam thon bëhuni dhe janë bërë. Ky hadith ka do me thënë qështje mufadhala për parësi vlerësim bejna beni Adam wal melaika. Do me thënë vlerësim, kush ka ma shumë vlerë, kush janë matë mirë? Insani, beni Adam ose melaikët. Por ky hadith, thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, dhe kjo është mirësia e madhe me mësuti një liber, me një djetar të këtit kalibrit, si kusë është Allama Rabia Hafidhahullah, se shumë rëndësi me ti të regu këta qështje, se kjo hadith është i dobet. Kjo hadith, o që hrabia, i htet gjel muellif, bi hadithin dhaifin, është argumentuar këtu, me një hadith i dobet. Bahasna, ne kemi kërkuar, kemi hlumtuar, anhu, huna wa huna, thama wa gjedna, ne kemi kërkuar, e kemi kërkuar, do më thënë, si njërin e hadithit, andej e këndej, po se kemi gjetur. Edhe thot Sheikh Rabia, wa hadhi qadija, tërku l'haudhi fiha aula. Dhe më thonë, këtë qeshtje, mufadala, vlerësim, beni Adam, daj me lajka, ose kundra të me lajka, daj beni Adam, me lën këtë, mos me hy në këtë qeshtje, mos me zhyt në këtë qeshtje, është ma parsora. A këtë të këtë, ma parsora. Edhe të ne dim, që ka thonë Sheikh Uthejmin, rahimullah edhe djetarët e këshëmë rath, po është ma parsora, dhe më thonë, thot Sheikh Rabia këtu, këtë tematik, du më thonë, ma përsore është me elan. Bidhni Allahi Ta'ala, po njaftohemi me kaq me akidat i selef o ashabu l-hadith, dhe në mësimin e radhës, në të vazhdojmë bidhni Allahi Ta'ala, hadha wa sallallahu ala nëbina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً